koha për tërheqje. Shqipëria meriton një qeveri përgjegjëse dhe transparente. Shqipëria ndodhet në një udhëkryq historik, ku besimi i qytetarëve në institucionet shtetërore është në pikën më të ulët. Korrupsioni, nepotizmi dhe abuzimi i hapur me pushtetin nuk janë më thjesht skandale sporadike, por një fenomen i rënjosur thellë në qeverisjen e vendit. Në këtë situatë, përgjegjësia për degradimin e institucioneve dhe dobësimin e demokracisë bie mbi qeverinë aktuale dhe veçanërisht mbi kryeministrin Edi Rama. Modeli evropian i përgjegjësisë politike, një mësim i anashkaluar. Europa, të cilës Shqipëria pretendon t'i përkas, ka një standard të qartë për qeverisjen. Në shtete demokratike si Gjermania, Franca apo Holanda, kur një zyrtar i lartë përfshihet në akuza për korrupsion apo abuzim me pushtetin, dorëheqja është një norm dhe jo një akt i jashtëzakonshëm. Për shembull, në vitin 2021, kryeministri holandez Mark Rutte dha dorëheqjen pas një skandali të lidhur me pagesat e mirëqenies sociale, pavarësisht se ai vetë nuk ishte i përfshirë direkt. Ky akt tregoi se për lideret evropian, përgjegjësia politike shtrihet përtej fajësisë personale dhe përfshin dështimin institucional. Në Shqipëri, ky standard duket si një luks i paarritshëm. Korrupsioni në Shqipëri, një skemë sistematike. Raportet ndërkombëtare dhe të brendshme për korrupsionin kanë treguar qartë se problemet në Shqipëri nuk janë episodike, por të ndërtuara mbi një strukturë të organizuar mirë. Ministrat, deputetët dhe zëvendës kryeministrat janë akuzuar rregullisht për përvetësim fondesh, favorizime të paligjshme dhe lidhje të dyshimta me grupe kriminale. Dhe megjithatë, askush nuk tërhiqet. Këto skandale nuk ndodhin në një boshllë. Ato ndodhin në një qeverisje që, edhe kur nuk merr pjesë drejt për drejt, krijon një klim tolerance ndaj abuzimeve. Çdo herë që këto raste dalin në dritë, kryeministri Edi Rama mban një qëndrim të përsëritur, distancohet nga përgjegjësia duke pretenduar se skandalet ndodhin pa dijenin e tij. Pasojat e qeverisjes pa përgjegjësi. Kjo qasje ka krijuar një ndjesi të thellë zhgënjimi dhe humbje të shpresës të qytetarëve. Të rinjt po largohen masivisht nga vendi duke kërkuar mundësi jashtë kufive të Shqipërisë. Ekonomia është në stagnacion, investimet e huaja janë të kufizuara dhe varfëria po thellohet. Më e rënda nga të gjitha është humbja e besimit te drejtësia. Kur ata që duhet të jenë shembull për integritet moral dhe profesional mbrohen nga sistemi, qytetarët ndihen të pafuqishëm dhe të tradhtuar. Edi Rama, nga shpresa tek simbol i problemit. Kur Edi Rama erdhi në pushtet, ai premtoi një rilindje të Shqipërisë. Shumë besuan se ai do të sillte transparencë, zhvillim dhe drejtësi. Por sot ai është kthyer në simbol të gjithçkaje që ai dikur kritikonte: korrupsion, arrogancë dhe mungesë të përgjegjësisë. Roli i tij si një lider që nuk di asgjë për skandalet e qeverisë së tij nuk është më i besueshëm. Një kryeministër që pretendon se gjithçka ndodh pas shpinës së tij nuk mund të konsiderohet i aftë për të drejtuar një vend. Dorëheqja, një akt i domosdoshëm, jo një akt dobësie. Dorëheqja e Edi Ramës nuk do të ishte një kapitullim, por një akt qytetarie dhe përgjegjësie ndaj vendit. Është koha që ai të pranojë se modeli i tij i qeverisjes ka dështuar dhe se Shqipëria ka nevojë për një fillim të ri. Kjo nuk është një thirrje për një dorëheqje simbolike, por për një reflektim të thellë dhe një angazhim për të lejuar një proces të ndershëm zgjedhor që do t'u japë shqiptarëve një alternativë të denjë. Rikthimi i Shqipërisë shqiptarëve. Shqipëria nuk është një pronë private e partive politike apo e liderëve të përjetshëm. Është vendi i qytetarëve të saj dhe ata meritojnë më shumë. Një qeveri që respekton ligjin, promovon meritokracinë dhe lufton korrupsionin nuk është një ëndër e paarritshme. Është një domosdoshmëri për të ndaluar eksodin masiv dhe për të rikthyer shpresën në zemrat e shqiptarëve. Zoti Rama, është koha të kërkoni falje, të pranoni përgjegjësinë dhe të largoheni nga posti juaj. Shqipëria ka nevojë për një të ardhme të ndershme dhe të ndritur. Le të jetë ky momenti kur udhëheqësit tan mësojnë se pushteti nuk është përjetësisht i tyre, por një amanet që duhet të shërbejë të gjithë popullin.